O Luiz, kjo është pyetja e milionçe. O Luiz, a është Kiara 7 zan? Jo, nuk jam. Pret, publiku ka vendosur. Tën tën. Tën tën. Që është e vërteta, këtu nuk kena teste 7 zanijet. Nuk kena shku me i pa. Kiara nuk ka shfaq shajam. Tip vjallë të ishe, kështë gjane. Nuk ka, që që se di. Nuk jam, jam. Kja ishte ma bukra. Luiz, minis 5.000 euro që shkoj me pushime. Tja është kërkes, tja është kërkes. Frederik e kishte kjo. O, Frederik! O, Frederik i pytje. Apo vjen me nina Antalja, kur t'ikim, se me që i kena t'pagume, se në t'u i kam t'pagume, se më shkito se... Se në është ta nga bjen ma lirë dhe t'u dhe mu.